Një legende lashtë thotë se kur u krijua bota, në gadishullin balkanik përndia zbrazi fesin e sajtë fundit me gurë dhe formoj qysh atere vendin që sot quet Shqipëri. Më vonë këtu filloj të mbiji gruri e të piqet rushi, të rritet pambuku e të lulzoj portokali dhe njerëzit në tokën e begatshme i thurën atë veut kënge vale që zgjende njëtiu. Të dashur spektator, ansambli ynë i këngëve dhe valeve popullore, në repertorin e tij të gjerë, i këndon kreshmikës tonë shqiptare, lirikës fshatare, tremrisë të parve dhe fund paqësore të popullit tonë. Natyra në këto zonat Alpeve Shqiptare është e bukur dhe interesante në kontrastet e peisazheve të saj, në jetën dhe në trashëgimin kultural që ka në nëmbrezat njeri pas tjetrit. Gojdana thot se lark në shekuj, na pas kështjen një vajz në alësie, që për bukurin e saj nuk e ki shokjen. Një dit, kur ajo shkoj të mbushi ujtë e burimi, Shami e saj vashëris, që po të binte në dorë beqari ishte peng dashurie, u bëshkak i një të papriturit të madhe. Kështu e shpjegoj plejt originën e valës së logut.
Gëzimin për pajtimin e dytërive, malsorët e shprehen me vale plotrit me gjallëri, deri thellë në luginën e Valbonës. Populli këtij vendi nuk u laj qetet vetëm valle gëzimi. Stuhit e pushtimeve të huaja i detyruan malësorët të jetojnë me armën në dorë. Shqipëria u bë vendje pikës legendare në fargjet, këngët dhe vallet e saj.